mer film. Familjescen. Mer familjer. Mer tvaga, mer, mer. Ja, mer familjer. Zavrta. Vitaj uj. Si jeni? A jeni mirë? Gëzohëm shumë që jeni mirë. Olloni, olloni, unë do të më qunë kam për juve, jo, jo për mu. Olloni, o, po, prit e zotë, kur jo. Falem derit, falem derit shumë. Po e falem deroj Halilin, shumë që ma ka mundësu me ardhen këto, edhe me ju pa juve. Qysh po thonë, i mbarë populli, është fati jonë, që a i lumi Zotë në e ka siel Halilin në mesin tonë, se Zotë e shëjon ka një një për një diçka. E, bravo. Edhe a i Zotë i madhë në e ka siel Halilin për me në ndalë në dhijmë gjithë ponë. Një diçka që e ka maru Halili këtu, kjo është qa që impozante, qa që e madhe, sa, veç në Gjermani me poha, në Suedi, a o që ashtu? Kushtet e mira, pastërti, mrekulli e Zotë. Edhe unë e kom pas babalare, edhe unë i kom mush 76 vjetë që tashën shtator i mushi. Edhe, që shme thonë, edhe unë jam i mo shumë si ju, se ju s'jeni plaka, as ju s'jeni pleqë, se nuk dhut, po jem matë mo shumë. E vladi, kish mujtë më të bo, hizmin, që në bëjnë njëve. Ska shantë e vladi. Më të bërë hizmet, ka në bëjnë e hizmet i respekt të gjitha. Ma ti përmovi, ju po dini une së mbjen me folën shumë për Halilin se folë puna e ti. Merë ma shion e Krishtinës, pika ti kam dyshen ti, ma dërgo me rotin ton, ka pila diku në bot. Se 91-shin janë nisi Kosova me uzbroz. Djelë të rije dhe qika të rije dhe familjet këtu u bo dhune e madhe. Serbia bo një genocid, filloj që atër me në ardhë kufomat djemë tonë, nona dhe e të babalarve djemë tri që i kishin shku në ushtri atër që u dufke në atë kohë tishë Jugoslavis, vishin në tabut, vishin sanak, vishin gjenazit të dhekuna ishin shku për ushtarë. Kur filloja dhe krejt, e u suprimu i murë Serbia krejt dhe shpirtis së nga murë dhe frymen edhe ajrin, atëhere një kompozitori jemi e boni një kongë Gjevdetgoshi për aty është Prishtina, aty është Rugova, se atëher ishë veç presidenti Rugova me popullin shqiptarë krejt, që u drejtum ka shpirti i tina për me në ndihmue. A një njeri së ndihmon vetë, kur gjithmonë, po populli jadha dashnin krejt ati, si krejt populli që jepim dashnin Halilit tonë. Edhe unë e këndova atë kanë, nga atëher mërziteshin edhe nonat edhe babalarë, që kojshin djelteri me lypë punë, me gjithi dare, me basë trehem dikat. Edhe Shqipnia filloj mu sprazë krejtë se ra komunizmi edhe dojshin me dollë me punu jashtë djerët e qikat i Shqipnis për me fitu në i parë, me ndresh jetëm. Edhe e knoha një farkange, largë në dhe të huaj, dhe të huaj, Kosova në ndrova, ndrova, në ne babë mu dukë se i për qafova, se i për qafova. Eh, që mu likë zemra, kur nga gjumi u zhova, djeva të tjere emra, të tjere emra, sa u për malova. Atje është Prishtina, aty është Rugova, zemër e plagosur, atje është Kosova. Zemër e plagosur, atje është Kosova. E sot është Kosova e lirë,
e mirë, me djentri, me cikatreja, me plakat mira, e me plesht mirë, e me njerës shpirt bardhë që në ndihmojnë, e lumë na që e kemi, jemi të lirë, e kemi shtetin tonë, sovrant, pavarur, më ushtri tonë, me këjtë institucionet tona, dhe ju e keni një institucion tuaj në këtu, kitë Kosovën e lirë, që është shtëpia e juaj e pleqve, dhurat e Zotit, me në krye Zotri Halil Kastro. E, tëna. Qa keni punu për para? Kumë punu profesore Gjuhës Frenge. Gjuhës Frenge? Bravo, bravo. Në shkollë të vjeqare? Shnarekë dhe në Komoran. Bravo, ju lumë. Që thojnë Frances, la vie continue. Po, la vie continue. Gjeta vazhdana dhe s'kemë që atë vojnë. Falemderit juve shumë. Ju nëse na falni, unë dhe Sabria kishe marrë rrugë. Na imi të knashtë, falemderit. Jam shumë i lumtur që ju pasë. Që ju pasë jeni mirë, jeni në vend mirë, jeni mas mirë. Tempulli, humanizmi shqiptarës. Bravo, bravo prof. Kjo është tempulli i humanizmit shqiptarës. Dhurat nga Zotri Halil Kastrati. Mjafton që i karon mendje në shpirë që duhet me bërë një diska të tijë. Ju lumë, po që shëndet, i shada shihemi edhe herave tjera. Një duar trokitjet madhe. Edhe të këm e të shof për jetë. Faleminderit shumë. Krejt familjen, Zotit të avruar. Amin, o, faleminderit shumë. Falemderit shumë. Edhe ma bjolli ta. Jo, lija. E vlade, kom qëtoj. Nuk jom ka e vlade. Ani zemre. Toj kom e vlade. Truit Zoti. Ta ruit Zoti, ishalla. Na ruit Zoti. Ishalla. Nuk shua gjokeshë në ta. O, zemre jem. Qëtë mirë e përparim. O, jo, lija. Zemre jem. Allah i truit. Ishalla Zoti, imrë një ushtëm. Me ditë sa du, vësh një Allah që në ka folit e. Edhe unë ju du. Më luqke në zemrë, se s'kom kërkon botë, Allah i pori t'idi. Zotë ju rrujtë. Nërë zemrë e jemë. Miru pasim. Miru pasim. Ju rrujtë zotë, ju t'u shumë. Miru në gjyfsh. A do musafirë? Shumurime për ty, shumurime për ty, shumurime për ademin, shumurime për ty. Shkona i bën një qimë, ozër, i bëfsh një qimë e të shkon jeta omër. Ishala, pas shëndet, e të plif shëndeti e mora. Si e, a je mirë, Zotë i Adem? Me shnetë si e vlo? Zotë qëqyrë, mirë falemderit, mirë falemderit shumë. Jo, të i përmara që të gjëllinit. Unë po jam shumë i lumëtur që jeni në shpi e nën kontrolin ma të mirë të mund shumë, po këzohem shumë, edhe kemo bo mirë. Që të kemi pas pa paqef spital, është më mirë, ta që kemi marë terapit për këtu. Zotë që që, zohem shumë, edhe lutemi për shnetin tonë. Që që zotë që e kemë Zotë Halilin, Zotë Halilin apëshe është edhe mjek, edhe babë, edhe nonë, edhe vla, edhe mutër, edhe krejt. Edhe kombi dhe atë dhe edhe krejt. E jo është kësëm, po e jashtë kësëm. Me një më është një jam. Jo mirë, me shëllë që të... Mirë, falim dhe, s'po du më të lotë, shtriju. Shtriju mos u lotë.